Në kuadër të projektit për më shumë siguri në trafikun rrugor, televizioni Koha vazhdon që të publikojë oraret e kontrolleve të policisë në rajonin e Tetovës, respektivisht se në cilat pika do të jenë të vendosura radarët e policisë, me qëllim që qytetarët dhe të kenë kujdes, por dhe të mos u shqiptohen dënime, pasi që kohëve të fundit është rritur dukshëm numri i dënimeve për shpejtësi. Kështu në bazë të dhënave zyrtare në kuadër të planit operativ, nesër më 16 prill dita e diel policia me radar do të jetë vendosur në këta pika. Pre orës 11 deri në orën 13 në rrugën regionale Tetov Shkup në Zhelin, pre orës 14 deri në orën 20 në autostradën Shkup Tetov Gostivar, pre orës 11 deri në orën 13 në rrugën lokale Tetov për në fshatin Trebosh, pre orës 14 deri në orën 20 në bulevardin Marshall Tito tek Ish Monopoli, nga ora 11 deri në orën 17 në rrugën Tetov Gostivar në vendin e quajtur Plinara. Ndërka e gjithitën e hënë, më 17 prill, policia me radar do t'jetë në rrugën regionale Tetov Jazhinc nga ora 14 deri në orën 20. Të hënën policia me radar nga ora 11 deri në orën 14 do t'jetë në autostradën Tetov Shkup në Grupçin. Po ashtu, të hënën policia me radar nga ora 14 deri në orën 17 do t'jetë në pikën e pagesës në Tetov. Nga ora 11 deri në orën 17 në rrugën Tetov Gostivar në vendin e quajtur Plinara. Televizioni Koha në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme tashmë është pjesë e kampanjës parandaluese dhe preventive për sa i përket sigurisë në trafikun rrugor. Në këtë drejtim, qytetarët, sidomos vozitësit, do të informohen se në cilat pika janë radarët e policisë. Kampanja pritet që të ndikojë pozitivisht në ngritjen e vetëdijes tek vozitësit që të jenë më të kujdesshëm. Kjo kampanjë realizohet me Ministrinë e Punëve të Brendshme, respektivisht sektorin e trafikut rrugor.